Nëse njeriu mallkon nga nxitimi padrejtisht, çfarë veprash duhen bër për t'u mëshiruar? Zotin falë se nuk ta përsëris më kurrë për njerëzit që nuk e meritojnë. Kjo pyetje ka disa gjëra brenda. E para, duhet të jesh i ditur, duhet të jesh i ndriçuar në shkencat e Islamit që të dish se kush e meriton dhe kush nuk e meriton mallkimin. Do të jap vetëm një shembull interesant nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Vinë të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për një rast të një fisi. Dhe i thanë pejgamberit Zotit, mallkoje filan fis, sepse nuk po gjej më rehat prej tyre. Çfarë përgjigje dha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Tha innama bu'ithtu rahmeten wa lam ub'ath la'anan. Tha Zoti më ka çuar mëshirë në tokë dhe nuk më ka dërguar në tokë mallkues. S'duhet të jetë natyrën e robit mallkimi. Pse se duhet dish kush kujt lejohet dhe mund të ketë shumë gabime. Pse njeriu është qafir individualisht, personalisht nuk lejohet me mallku, edhe pse është qafir. Pse? Sepse ai mund pranoj Islamin nëse pas nesër mund bëhet musliman. Për këtë arsye nuk duhet të jetë në natyrën tonë mallkimi. Mallkimi është natyre kujt gjinie. Si ta pejgamberi sa thamë, tek furnë e ashirë, o të këthirë në lanë, ju tha, mohonit mirat, grave, dhe o të këthirë në lanë, dhe malkimin e keni në majtë gjuhës. Kështë që muslimani duhet i largohat malkimi, nuk është mirë malkimi. Pse? Mallkimi dhe personi që mallkon është njëri për dy njerëz, ose mallkon me drejt, lutet pra mallkon dikë me drejt, nëse ka hyrë dikush në hak, ajo mbetet një shtizë dhe një shigjet mbi kokën atij personi, kur t'ia lejojë Zoti me godit të godet, ose është e padrejt. E nëse është e padrejt, i kthehet shigjet mbi kokën e tij. Allahu më. Tjetra, njeriu nga njëherë mallkon pa e ditë se çfarë po bën. Nga njëherë njëri mallkon në kohë që janë kohë problematike. Si tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la tad'u ala auladikum wala ala amwalikum wala ala anfusikum. Mos u lutni kundër veteve tuaja, kundër fëmijëve tuaj dhe kundër pasurisë tuaj. Pra mos mallkoni veten, pasurinë apo fëmijën. Po pse? La allaha të kunu saatu istijabe, se mund tjetë orë dhe moment që Zoti i përgjigjet çdo lutje që ngjitet la. Ka momente, ka ko, që hapen disa dyert në qiell, që quhen dyert e moskrimit lutjes mërsh. Çdo lutje që ngjitet pranohet, Allahu më ruaj. Për këtë arsye ka ndodhur shumë raste kur është lut dikush kundër dikujt, që ka qenë fëmia, apo ka qenë prindja, apo ka qenë vllai apo motra, dhe i ka nëpë, si që është luta i kundra ti, kjo është bërë pishman për gjithë jetën, dhe në tekni, pra të që ka thonë. Apo për të që është, mi për personi iku. Pasuria, humbi, trektia, falimentojë. Ska pëse, pa nuk do tjetë në natyren tonë, mallkimi. E rëndësishme, nëse dikush ka mallkuar, si duhet dalë për kësaj situate, me pendim të sinqertë të këzotë i gjithësisë. Dhe t'i kthej lutjet që ka bërë kundra në lutje në të mirë. Pra ato lutje që ka lëshuar kundër, apo ka mallkuar t'i bëj në të kundërtën e tyre. Pra e para gjë pendim i sinqertë, dhe e dyta lutjet t'i bëj lutjet tjera.